E po ky rëfim nuk ishte definitivisht mënyrë më të mirë të përfundonte, se sa ashtu si edhe përfundoja Boazi. Me një tjetër vlerësim që po i bëhet aktorëve kosovar, rëfimeve që ata po i publikojnë botës, e rëfime këto të cilat për fat të keq paraqesin realitetin tonë të hidhur. Nuk e dim se çfarë rëfimi do të ketë filmi më i ri Fatos Berishës, një film të cilin ai pret që ta filloj realizimin e ti gjatë muajt prill. Por kjo nuk është e vetë një gjë për cilën Fatos Berisha, regjisori unë i njohur, ka folur në European Film Market, atje ku ishte bashk me grupen që përfaqëson të Kosovën në Berlinale. A Boazi shfrytëzoi rastin që edhe Fatosin të na intervistoj atje dhe të na sjell një intervist ekskluzive në cilën na flet për projektet e ti dhe gjërat e bukura që pritet shumë shpejt të ndodhin. Në edicionin e 68 të Festivalit Ndërkombëtar të Filmit në Berlinale është edhe regjisori Fatos Berisha, për të cilin po besoj që marketi apo tregu i filmit do të jetë një mundësi e mirë për projektin e tij të radhës, të cilin do të filloj të agjiroj në muajin prill. Me mua është Fatosi, me të cilin do të flasim pikërisht për këtë çështje. Fatos, së pari, si po kaloni në Berlin? Mirë, si gjithmonë në Berlin, është pse ftoft, siç po shef, po kështu është atmosfera ngrohtë e punës. Në Berlinale, pra në EFM, European Film Market, është, në fakt është viti 11, rrugës, si shatë të mendoj, është edicionin 11 që jam prezent me, në mënë pandërprej, edhe fillimisht dhe gjithmonë për shkak për festit, sepse është vend takimi gjithë kënë asët botës, dhe ne kjo është për neve pothuaj si detyrueshme të jemi këtu. Por këtë herë ka një specifik tjetër që jemi marrë do shta ma shumë edhe me filmin, unë personalisht, me filmin projektin tonë, si që tha dhe vetë, Cirku Fluturus, i cili do të fillon me gjerim në prill tashme, dhe këtu janë, si me thonë, përgatitit e fundit, takimit e fundit, që kemi pas me disa nga stafi teknik që janë këtu në Gjermani, edhe disa nga distributorët edhe këto kompanit e shqitjes për cilat kemi bisedu për filmin, për në procesin e pas gjirimit. Natyrisht, unë e komponu paralelisht edhe për prifestin, si programer kam qëqu filma atë sa kam mujtë, por kryesisht të më tonë fokusi ka qenë i filmit tonë, filmit të Kosovës edhe Shqipërisë, pra Cirku Fluturus, i cili është të mbështetur edhe nga QKK-ja e Kosovës edhe nga QKK-ja e Shqipërisë, cilët këtu e kanë edhe paviljonin e përbashkët tani. Dhe kështu, kjo më shkurtimisht do të ishte. Gjithsesi, ky film me këtë film dhe për këtë film, besoj që keni vizituar edhe shtandet e shteteve të tjera, e distributorëve apo prodhuesve të tjerë. A po na tregon pak a shumë me kë ke arritur të takosh deri më tani? Po, kryesisht, po temi jemi taku me këta distributorët, me kjo është faza cila pa ma shumë të nga mungën neve si industri e jona e Kosovës edhe Shqipërisë e rajonit, po kjo faza e qka pasi që prodhot filmi, pra distribucioni shqitja, në thonë në levizja e sa ma shumë e filmit në për tregun në botërot filmit, në për festivali, por jo vetëm, pra edhe në kinema, në televizion. Kjo është ajo që kena pas takimit, mas shumë të jemi fokusu në ato. Ne këto kompanit e distribucionit kemi tashme një mardhani edhe nga ona e prifestit, sepse ne organizojmë brandet prifestit edhe Prishtina Rendezvous, ku ata vinë në Prishtin, pra ne tashme kemi kontaktet si festivali kemi etablu, por ne kemi vazhdu tani këto takime në funksionin edhe të filmit tonë, dhe kemi prezentu edhe filmin tonë. Ajo në mundësit të ndryshme, disa për tyre dëshojnë të alizojnë, si me thonë, skenarin, para prakisht të dinë për çka bëhet fjallë, disa për tyre preferojnë që të shofin një draft të një filmit të mëntuar pas gjirimit, disa për tyre kërkojnë pasi që të përfundoj gjithë filmit të shikojnë dhe të vendosin, kështu që janë ka variacione, ne jemi optimist, presoj që do të arrim të bëjmë një marrëveshje, por si të qëtetë, ne filmit do fillon pa marrë parësysh të gjirohet në prill, ajo është pa evitueshme, në fakt, ne veç një skene kemi gjiru para prakisht, por kështu të me thonë në vazhdimi i ti do tjetë në prill. Me që përflasim për filmin, do të ndalesh apakës edhe tek tema filmit, nëse dëshironi të nëzbuloni për shka do të bëhet fjalë në këtë film? Po, tema filmit është një komedi e zezë, është edhe kjo interesant që ndoshta për herë të parë, për bëtë një filmi metrajit gjatë, i cilin me anë
si gjanë ka komedinë, pëse e zezë e pasqyron një realitet të vrasht të Kosovës si pak para luftës. Është një tregim për një grup aktorësh, e cilët në një kohë shumë të vështirë, domethënë ku lufta vetëm se ka filluar në për disa fshatra të Kosovës, atyre ju vjen një thirrje për të shkuar në festival teatrit në Tiranë. Natyrisht ata s'kan as pasaporta, asnjë dhe do thotë gjithë ai rrezik duhet merret të udhëtohet ilegalisht, do thotë edhe këtu është ai dilema këtyre trive çfarë bëjnë, në mënë fund vendosin të shkojnë, e kanë edhe një motiv shtesë, cili nuk po e hapi këtu, por do të shihni kur të përfundon filmi dhe ata pastaj gjithë filmi është rrugëtim i tyre, ata udhtojnë nëpër fillimisht për të dalë jashtë Kosovës me rreziqe, shkojnë në Malzi, pastaj prej Malzi kalojnë ilegalisht me ata, domethënë trafikantët e naftës për të dalë në Shqipëri, këtë kjo për me shkuën festival teatrit. E gjithë rruga është me 100 peripeci, me 100 momente shumë komike, po ashtu edhe të rrezikshme. Edhe do të thotë kjo është filmi metrazhi të gjatë apo? Po, filmi metrazhi të gjatë, është filmi metrazhi të gjatë, ka mbështet fillimisht Shqipëria, pastaj edhe Kosova. Edhe do të jetë koproduksioni i këtyre dy shteteve, edhe ka aktorë edhe nga shumica nga Kosova, por ka edhe nga vende tjera, nga Shqipëria, ndoshta edhe nga Maqedonia, ende s'jemi sigurt. Ndoshta mund të na zbulosh disa prej emrave të kastës së aktorëve apo më mirë të lëm për një rast të tjetër? Nuk e kisha, i kam në kokë, do thotë shumë prej tyre, por nuk e kemi përfunduar castingun, do thonë kisha pas dëshirë që ta bëjnë herën tjetër momentin që kemi castingun në plus, sepse ka shumë aktorë bazë, do thonë janë për 25. Edhe do të thonë ne si kemi përfunduar të plot listën për të mos metë dikujt hatri, kështu që po e lojmë si jo sekret, por vetëm për herë tjetër ku me gjithkënaqësi kisha dashur me ty spari ta bëj publik atë. Faleminderit shumë. Do të ndalesha pak kësaj edhe tek financimi. Janë dy qendrat kinematografike, ajo e Kosovës dhe e Shqipërisë, të cilat janë duke financuar këtë projekt, por sa do të ju ndihmoj juve drafti i ligjit për sponsorizime dhe donacione, a mendoni që do t'ju lehtësoj ndoshta nëse ka sponsor apo donator për filmin? Mendoj që ai ligj është shumë i keq, edhe si tillë duhet të ndryshohet. Unë kisha pas dëshirë të na ndihmojnë jo vetëm neve, por gjithë kulturës. Për ligjin për sponsorizime si është i tillë, ne kam shprehur këto edhe më herët publikisht se është shumë i dëmshëm për kulturën, këtë rast edhe për filmin, jo vetëm për filmin tim, por për industrinë e filmit, sepse favorizon më shumë sportin në dëm të kulturës. Veç për një shembull për marr, edhe pse nuk është vendi që këtu të flasim, atë megjithatë mos e mabut pyetjen që, do të thon, sporti favorizohet me atë përqindjen më të madhe të lekësirave në tatim se sa për kulturën. Kjo është një absurd, nëse të jetë e kundërta, sepse dihet sporti që merr gjithmonë më shumë sponsorizime. Por unë kam shpresë që kjo do të kthehet mrapa. Unë kam bërë biseda me shumë përfshirë me Ministrin e Kulturës Kosovës dhe ata janë vetëdijshëm që ky draft është ky ligj është i keq. Unë shpresoj që do të kthehet. Nëse nuk kthehet, ne natyrisht do të jemi detyruar të punojmë me këtë çështë. Ne do të tentojmë që të marrim sponsora edhe për filmin tonë. Edhe se po them është vështirë, po ky ligj veç ka më na vështirësua situatën. Është 30 me 20 në favor të sportit në këtë rast, por a mendon që lobuesit e sportit janë më aktiv se sa të kulturës? Po, gjithsesi, unë nuk kam kurgjanë kunder, në më thonë, sportit në kompetim, unë jam veta adhrus i sportit edhe atyre halal ju qoftë, sëpse ata kanë lëbu ma shumë se ne. Këtu, përsoj përket atyre, unë e kam kritikat e mja drejtojnë ish ministrit kulturës, kujtim Shalës, i cili të kabineti ti ka leju që sporti të lëbon edhe në ndam të kulturës. Ai nuk është dashtë të lejon, sepse sporti ka plësisht drejt të lëboj. Sikur se edhe ne nga kultura kem drejt të lëbojmë, por se është ai ministri kulturës i cili duhet të balanson pasaj. Ai ka qenë ma shumë favor të sportit edhe ka drugu. Mendoj që nuk i ka ndimu shumë sportit atë shumë sa e ka bu dam kulturës. Kjo është gabim shumë i madh i cili mund të na kushtoj shumë, por shpresoj që do të kthehet mbrapa. Kam shpresë. Gjithsesi e filluam një debat, një temë e cila ndoshta po se do që të jetë ja vlen të diskutohet gjithmonë edhe për këtë temë. Pse jo? Atëherë Fatos, unë uroj shumë suksese me filmin e radhës, uroj që të gjeni edhe bashkëpunëtorin këtu në Berlinale dhe të falenderoj shumë për këtë intervistë. Faleminderit juve, ju dëshiroj shumë edhe kohë të mirë dhe domethënë kënaqeni me filmat këtu Berlinale, është vend fantastik për këtë punë.